talking about how sad he is to give up the best job in the world, but them's the breaks. Do riqet në këtë mënyrë kryeministri Britanisë së Madhe Boris Johnson e kishte parë lajmëruar këtë pak orë më parë. Do të rikthehemi ndërkohë me zhvillimet në Shqipëri, në kuvendin e Shqipërisë. Kompoziti I këtij eksporti ka qenë kryesisht bujqësi dhe agroindustri. Dhe kjo rritje ka qenë konstante në fakt, si pasoj edhe të dhënave të vitit 2021, ku ne kemi pasur një rritje të eksporteve prej 15.6%. Eksportet e bujqësisë në vend, por dhe në fakt ekspertët e bujqësisë në vend, por dhe ekonomistët, e dinë që sfida e bujqësisë shqiptare nuk është që domosdoshmërisht të rris përqindjen e kontributit të prodhimit të brendshëm bruto, pasi çdo vend I Bashkimit Evropian apo vendet në rajon që na rrethojnë e kanë përqindjen e kontributit të bujqësisë në GDP shumë herë më të vogël se ne. Ndërkohë që sfida jonë është ndryshimi I strukturës prodhuese, rritja e produktivitetit të fermës dhe fermerëve tanë, orientimi I zhvillimit bujqësor drejt produkteve që kanë avantazhe në treg dhe potencial sigurisht për eksport. Sfida është diversifikimi I ekonomive bujqësore në zonat rurale të vendit, përmes investimeve të vazhdueshme të qeverisë në zhvillimin rural, të përmirësimit të infrastrukturës rrugore, rritjes së konektivitetit, aksesit të përmirësuar në tregje kombëtare apo ndërkombëtare dhe infrastrukturës ujitëse, kulluese, rritjes sigurisë po të doni, aksesit në edukim cilësor, rritjes së aksesit të fermerëve shqiptar në financim, në kreditim dhe në përgjegjësi. Orientimi I një bujqësie të integruar që përfshihet gradualisht në ekonominë formale të vendit dhe rritjen e cilësisë së jetës në të gjithë hapësirën rurale. Për të mundësuar arritjen e këtyre objektivave, janë në veprim njësër instrumentash dhe politikash të ndërmarra nga qeveria, nëpërmjet instrumentave që angazhojnë fondet e qeverisë apo donatorëve për të adresuar këtë sfida. Skema kombëtare e mbështetjes, programi I partë I Bashkimit Evropian për zhvillimin e zonave rurale dhe programet e ndihmës së vendeve donatore janë instrumentat e përdorur nga Ministria e Bujqësisë për të nxitur pikërisht këtë orientim të bujqësisë shqiptare drejt modeleve të qëndrueshme të zhvillimit. Këtë vit të vështirë, Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural ka vënë në dispozicion të fermerëve një fond prej 37 milion dollar. Në skemën kombëtare të mbështetjes së drejtë për drejtë të pagesave direkte, si dhe 20 milion dollar investime në zhvillimin rural përmes programit I partë vetëm brenda këtij viti. Gjithashtu përmes donatorëve të bujqësisë, këtë vit janë mobilizuar 12 milion euro në shërbim të ndërtimit të zinxhirit të vlerës me prodhimet bujqësore, blegtorale apo peshkore. Të gjitha së bashku, këto mekanizma e çojnë financimin në ndihmë të bujqësisë për këtë vit në 69 milion dollar. Skema kombëtare për të cilën unë jam thirrur sot këtu, ka në fokus përmirësimin e strukturave të prodhimit në bujqësi nëpërmjet rritjes së nivelit të bashkëpunimit midis fermerëve, të mundësoj rritjen e nivelit të formalizimit në bujqësinë shqiptare dhe të ndikoj në forcimin e sigurisë ushqimore për produktet bujqësore dhe ato blegtorale, çka e bën nëpërmjet dy qëllimeve, siç është të mbështesë bujqësinë në kushten e rritjes së kostove të prodhimit dhe të ndikoj në përmirësimin e strukturave të prodhimit bujqësor, blegtoral, peshkimit apo bletarisë. Skema kombëtare e mbështetjes së këtij viti përbëhet nga 13 masa të ndryshme në bujqësi, ku masa e mbështetjes me naftë ka fondin më të lartë të alokuar me 14.5 milion dollar. Kanë aplikuar 49.654 fermerë, 2.5 herë më shumë se sa viti kaluar, gati dy fishi I vitit të kaluar, nga të cilët aktualisht kanë përfituar naftë, deri sot, 26.000 fermerë. Apo thëndryshe, jashtë përndarë rreth 6 milion litra naftë,
që kanë mbështetur në total prodhimin në 90.000 hektar tokë, nga e cila mbi 27.000 hektar janë të mbjella me misër, 16.000 hektar janë të mbjella me grur dhe po kaq bim foragjera. Si dhe kulturat të tjera sigurisht, ku këtë vit në fakt nuk kemi arruar pa futur dhe kulturën e ullirit e cila nuk ishte e përfshirë në vitin e kaluar. Masa tjetër, mjaftë e rëndësishme, është masa e mbështetjes me fara dhe fidan dhe inputet të tjera, apo pesticide, për përdorimin në sera. Janë vënë në dispozicion të kësaj mase 4.3 milion dolar. Këtu një fermer mund të përfitoj deri në 4.000 dolar për hektarë në vit për 2 mbjellje. Për të ndihmës me ulljen e kostos së prodhimit, kjo mas ka për qëllim të inkurajoj përdorimin e farave të certifikuara apo pesticideve të kontroluara në përmjet faturës në mënyrë që ne të kuptojmë dhe gjurmueshmërin. Kanë aplikuar 813 aplikant dhe deri më tani janë paguar 161 përfitues, ku 54% e përfituesve janë grupime fermerësh nga 2 deri në 5 fermerë. Në një aplikim, jemi shumë optimist për këtë masë nxitëse, të cilën e kemi thjeshtuar fare duke kërkuar vetëm dokumentet e domosdoshme në përputhje me ligjet e shtetit për financim. Duke krijuar dhe me qëllimin në fakt për të krijuar modelin e bashkëpunimit dhe kooperimit për të rritur fuqinë e fermerëve negociuese në treg. Kemi marrë masa me stafin këshillimor që ti orientojmë dhe ndihmojmë fermerët të plotësojnë kushtet me fatura për fara dhe fidan dhe impute, pasi vetëm kështu mund të përfitojnë nga masa. Marrëshkas nga ky moment që ti bëj thirrje fermerëve në fakt që duhet të marrni gjithmonë kuponin tatimor. Masa e tufës bazë të matrikuluar, ku një fermer që mbështon të imta mund të përfitoj deri në 360.000 lek, ndërsa për lopë qumshi mund të përfitoj deri në 500.000 lek. Kjo masë ka 7.015 aplikant, dhe deri më tani janë paguar 2.465 fermer, me 6.7 milion dolar, ku janë mbështetur 371.000 të imta dhe mbi 23.000 lopë. Masa vjen për thithjen, dhe verifikimet në terren për të mbështetur dhe blegtor të tjerë brenda vijës financimit apo të tjerë në varësi të buxhetit që do të vëmë në dispozicion. Për vetë rëndësinë që blegtoria ka në vëmendjen tonë, do të shqyrtojmë të gjitha mundësitë për ta mbështetur dhe më tej kërkesën, dhe pse mbështetja për krerë nuk është e vetmja mbështetje që ne ofrojmë për blegtorinë. Qeveria ka mundësuar gjurmimin, matrikulimin falas dhe vaksinimin për 400.000 të imta në vit dhe 20.000 gjedh. Gjithashtu, kemi aktivizuar mbështetje përmes projekteve të tjera me donator, ku po injektojmë financim në rritjen e produktivitetit, modernizimit të fermave dhe rendimentit. Masa e bletarisë me 2.933 aplikantë, ka aktualisht 1.037 bletar të paguar me 121 milion lek, me rreth 121.000 koshere në prodhim. Masa e mbjelljes së bimëve mjekësore aromatike me 908 aplikant, ka deri tani 80 përfitues me rreth 50 milion lek. Nga kjo mas, një përfitues mund të mbështetet me 60.000 lek për hektar të kultivuar, ndërkohë që vijon procesi i shqyrtimit administrativ të aplikimeve. Kujtojmë që bimët mjekësore dhe aromatike janë një nga zërat e rëndësishëm të eksporteve tona, ku vetëm gjatë 2021-shit janë eksportuar bimë mjekësore aromatike me vlerë prej 54 milion dolar. Masa e ndërtimit të serave diellore, e cila ka 6 aplikime nga qarku fier, ku me plotësimin e dokumentacionit do shërbej për zjerimin edhe të 8 hektar serave të tjera. Masa e përshkimit për inovimin e flotës dhe modernizimin e saj ka aktualisht 56 aplikime për riparimin e motorve, pajisjeve të ekuipazhit, e cila po shqyrtohet dhe plotësohet me dokumentacion për të përthitur brenda fundit të këtij viti. Një mas e veçantë e parashikuar këtë vit është ngritja e tregjeve në administrim publik në bashkëpunim me bashkitë, për të cilën jam vënë në dispozicion 1.5 milion dolar dhe nga ku
do të ndërtojmë 5 tregje të reja në vend, posaçërisht në tregun më të madh në Shqipëri që është tregu I Tiranës, të cilin do ta zërojmë bashkë me Bashkinë e Tiranës për të dhënë mundësinë fermerëve në Belç, në Korçë, në Zadrim dhe në Bujqësi. Rritja e numrit të tregjeve në administrim publik do të zëroj hapsirën tregtuese për fermerët, pikërisht në ato zona ku nuk ka aktualisht tregje, si dhe do të krijoj akses të drejtë për drejtë edhe për fermerët e vegjël. Këto tregje do të shërbejnë për të balancuar më mirë fuqinë negociuese të prodhuesve të vegjël dhe blerësve të produkteve bujqësore në përputhje me standardet e sigurisë ushqimore. Krahas këtyre janë parashikuar edhe masa të veçanta për mbështetjen e fermave organike, certifikimin e produkteve që mundësojnë shitjen në tregjet e huaja dhe ndihmë për automatizimin apo digitalizimin e proceseve të punës në ferm, të cilat gjithashtu janë në proces përthitje. Krahas mbështetjes me uljen e kostove të prodhimit dhe përmirësimit të strukturës së prodhimit bujqësor, Qeveria Shqiptare me vendim që miratoi në prill të këtij viti, ka krijuar një instrument që e gjykojmë mjaft të rëndësishëm për sigurinë ushqimore, siç është fletoria e fermerit, një regjistër për përdorimin e pesticideve, e cila në fakt është duke u vënë në funksion në një plan zbatimi, duke filluar nga fermerët që kultivojmë në sera. Ky instrument ne na jep mundësinë që të rrisim kontrollin në ferm për të parandaluar problematika duke rritur sigurinë e produkteve tona bujqësore. Përdorimi eficient I këtij instrumenti kërkohet që fermerët të mobilizohen, do të doj kohë sigurisht, por rritja e kontrollit në serë ne na jep mundësinë që të kemi një ecuri të pandërprerë të eksporteve tona në tregjet e sofistikuara europiane ku tentojmë të shkojmë. Kjo mas, në fakt, po bëhet edhe në bashkëpunim me Universitetin Bujqësor të Tiranës, ku trupa e tyre do të vihet në funksion të trajnimit të fermerve dhe të aplikimit të dijes në territor. Objektivi primar është të ofrojë një uri të përditësuar në fushën e prodhimit bujqësor, blektorisë, peshkimit, detarisë, përpunimit të qumshit, me qëllim përmirësimin e rezultateve ekonomike, por duke ruajtur njëkohësisht qëndrueshmërinë e këtyre aktiviteteve dhe mirëqenien e konsumatorit. Të nderuar deputet, bilanci I deri tanishëm I përthithjes së skemës kombëtare të mbështetjes në bujqësi dhe në blektori për vitin 2022 tregon se ne kemi injektuar në 3 muaj të këtij viti buxhetin e vënë në dispozicion, pra nga përfundimi I thirrjes së skemës kombëtare, buxhetin e vënë në dispozicion ndaj fermerëve për të gjithë vitin e kaluar. Dhe viti I kaluar ka qenë viti me mbështetjen më të madhe të drejtë. Do të bëjmë tani një shkëputje publicitare, rikthehemi sërish pas pak.